Të nderuar shikues, në këndin e intervistës në këtë mbrëmje do të jemi në komunikim të drejt për drejt me psikologen Denada Toçe. Mirëmbrëma. Denada, faleminderit që jemi së bashku. Faleminderit ju për ftesën. Është shumë e rëndësishme në fakt që ne të rikthejmë në vëmendje pikërisht këtë ditë karantinës në aspektin psikologjik. Ju duke qenë se e njihni këtë profesion, mund të na thoni se si ndikon kjo drejt për drejt karantinimi apo vetë izolimi tek qytetarët dhe pa diskutim do t'i prekim edhe në grupet caktuara më pas. Mendoni që jo vetëm tek fëmijët, por mbi të gjitha edhe tek adultët, ndryshimi i një dinamike familjare e cila është e përfshirë edhe me nevojat për të punuar, me nevojën për të realizuar, me nevojën për të pasur mbi të gjitha një sigurim, përveç se sigurisë, po dhe sigurim për veten dhe për familjen, është një ndryshim shumë i madh dhe nuk është vetëm izolimi në një ambient në katër mure, po është dhe pamundësia për të bërë sigurimin e nevojave personale dhe nevojave financiare në jetën e përditshme. Pra janë dy dinamika shumë të rëndësishme që kanë ndryshuar dhe që e kanë kthyer individin në një akt ose në një veprim të kushtëzuar. Pra ne jemi të kushtëzuar, nuk është se vjen nga dëshira jonë, po nga ana tjetër, kjo është edhe arsyeja që kemi sot edhe shumë shpërtime erpasere të individve që dalin dhe duke sigur janë të papërgjeshëm, por në fakt është edhe kjo një lloj lufte e brendshme për të mos ju nështruar një izolimi që çon pa diskutim dhe në një dhimbje emocionale. Denada, si pas qush, këto ditë karantinimit, sa decizive do t'jenë për shumë familje, sigurisht shqiptare, sepse kujtojmë se këto ditë mund t'jenë edhe ditë apo orë të kaluara me familje ku mbizotron dhuna, dhe kjo është një tjetër problematikë që shfaqet në shoqërinë shqiptare të paktën këto vitet e fundit. Edhe studimet kanë treguar, po dhe praktika e ka treguar që izolimi, jo izolimi, po bashkëjetesa për një kohë të gjatë, ndoshta ne kemi parë dhe emisionet e reality show, Big Brother dhe shumë emisionet të tjera, që bashkëjetesa për një kohë të gjatë, ku dinamika pra lëvizjet individuale dhe sociale nuk janë të mëdha, janë lëvizje të një trajektore shumë të vogël, pra dhe fizikisht, po dhe në aspektin e marrëdhënies, konsumohet shumë shpejt marrëdhëniet, pra konsumohen marrëdhëniet si përfaqësore dhe pastaj fillojnë dhe hapen marrëdhëniet, le të themi, hapen rrugtimet ose rrugë të tjera komunikimi dhe dinamika të tjera, dhe këto sjellin konflikte, sjellin kontradita, sjellin frustrime, sjellin edhe brenda një partneriteti, jo, që mund të njihen prej kohësh, kanë kaluar situata ka më të ndryshme, janë me shumë fëmijë, me pak qënë si ka, do më thënë, dinamikat e marrëdhënieve e kanë të nevojshme në partneritet që të kenë një shpërndarje pikërisht të këtyre lëvizjeve individuale. Kur këto jetojnë dhe bashkëjetojnë për një kohë të gjatë, aty ka dhe përplasje, ka dhe frustrime, ka dhe element, ka ballafaqime, element ballafaques. Në një marrëdhënie hapen edhe shumë tematika të cilat, tematika komunikimi të cilat kulturalisht ne nuk jemi shumë të prirur ti komunikoj me njëri tjetrin, ose ti bashkëndaj me njëri tjetrin. Dhe aty sigurisht i bie prej një kurthi që do duhet t'jesh me këtë partner, me këto individ, aq afër sa çdo fjalë, çdo komunikim mund edhe të interpretohet brenda kontekstit, po dhe mund të keq interpretohet. Kjo në partneritet, mendo tash një partneritet i ngritur me element dhune, ku bashkëtesa e dhunës pra ka ekzistuar që prej fillimit, sa unë mendoj që në një familje ku ushtrohet dhunë psikologjike, dhunë aq më tepër fizike, dhunë verbale, është një dhunë e cila nuk ka ekzistuar ose nuk është se krijuar në këto ditë karantinimi. Është krijuar ose ka qenë aty prezente prej kohësh, por intensifikohet akoma më tepër kur kjo bashkëjetesë dhe këto dinamika janë më të afërta dhe janë më të gjata në kohë. Thash grupet sociale që prekin edhe hapësirën personale, sepse po të jetosh me shumë individ brenda një shtëpie, preken shumë dhe hapësirat personale. Domethënë ti nuk gjen një moment vetëm, e ke çik të vështirë të izolohesh në vetminë tënde.
të gjesh atë kohën tënde personale, të gjesh momentet e qetësisë. Nuk është karantinimi, nuk është një moment qetësie, është një moment ku ti do duhet bashkëtos me njerëz të tjerë, vetëm qoftë e vetëm në shtëpi, po dhe ajo pasaj sjell të tjera problematika. Po. Por nëse Denada mund të themi që kjo periudhë karantinimi mund të ndihmojë dhe disa familje për të konsoliduar më shumë marrëdhënien e tyre, nëse më herët kanë patur një krizë, kjo periudhë karantinimi mund t'i afrojë dhe mund ta konsolidojë, ta bëjë më të lumtur harmoninë në këtë familje. Unë mendoj që një familje e cila është e lidhur dhe është e krijuar që prej fillimit ka lidhur dhe ka hedhur themele të sinqerta, të çiltra, të rëndësishme që prej fillimit të marrëdhënies, vazhdimësia karantinim apo jo do jetë pa diskutim më afruse, sepse situatat që kanë vështirësi të afrojnë shumë tepër dhe familje të cilat kanë pasur një marrëdhënie delikate, një marrëdhënie që në thelb të saj ka pasur krisje, ka pasur ngjizje jo të shëndetshme, ngjizje jo natyrale, periudhat të tilla janë një çik delikate. Por ndodh që shpeshherë ka pasur edhe raste të mira kur marrëdhëniet e kësaj natyre janë forcuar sepse ndoshta marrëdhëniet me partnerin nuk kanë qenë kaq të afruara dhe kaq të me partnerin apo partneren nuk kanë qenë kaq të afruara dhe situatat e vështira mund të bëjnë dhe që të lidhin akoma më tepër. Shikoj, skenaret janë të ndryshme. Por individi naturalisht është i përgatitur që të mund ta bashkëndaj vetveten në një hapësirë dhe në një ambient përtej shtëpisë. Shtëpia është një qetësi individuale që gjen individi brenda një familje ku do duhet kaloj një pjesë të kohës dhe është një intimitet i domosdoshëm, po nuk është më i domosdoshmi. Pra ne jemi qenie të përgatitur për të qenë në të gjitha këto dinamikat sociale. Çfarë ndodh? Sot ne kemi këtë gjë të sforcuar dhe krejt të papritur. Dhe pa diskutim që kjo do lë pasoja tek ne, do lë pasoja edhe tek fëmijët, por nuk duhet marrë si një pasojë e cila jo domosdoshmërisht e keqja vjen për keq. Do duhet marrë dhe si një sprovë shumë e mirë që do duhet të shfrytëzuar pikërisht për të lidhur këto ura. Ura komunikimi me fëmijët tan, ura komunikimi me partnerët tan. Pra nuk është se çfarë do të ndodhi, është forma se si do të ndodhi kjo lidhje është shumë e rëndësishme. Do duhet të gjejmë mënyrat se si ne të jemi sa më delikat në qasjet që do bëjmë në partneritetet tona, në marrëdhëniet tona me fëmijët, në marrëdhëniet tona me të tjerët. Shumë e rëndësishme. Ndonjëherë ne kemi fatkesin që jetojmë në një familje shumë të madhe, me shumë njerëz, me mamat, me vjerat, me... Kjo e bën pak delikate situatën, se tash bashkëtesa me shumë njerëz është prekje e hapësirës personale dhe sjell keqkuptime dhe s'është në avantazhin e individit, s'është në avantazhin. Bashkëtesa e për një kohë të gjatë e pa zbërthyer, e pa shpërthyer, le të themi, nuk është në favorin e familjeve. Por që do duhet që të bëjmë durim derisa kjo situatë ndryshojmë. Denada, ju me të drejtë përmendët disa herë fëmijë dhe në fakt në një shoqëri pjesa më e dobët, pika më e dobët janë pikërisht fëmijët. Do doja të ndaleshim në dy momente së bashku. Së pari, për të diskutuar stresin që mund të psojnë fëmijët për shkak të karantinimit, izolimit, duke kushtëzuar kështu edhe nga lojrat e tyre zbavitse, por nga ana tjetër dhe stresi që u krijohet për shkak të impenjimit online me mësimet. Është shumë e vështirë që kategoritë ndryshme të fëmijëve, të moshave të ndryshme të updatohen me këtë proces mësimor. Unë e shoh konkretisht edhe tek djali im sa e vështirë është pavarësisht interesit që kanë fëmijët për të mësuar gjërat e reja. Po unë do thosha që e para njëherë do bëj një thirrje shumë të rëndësishme për mësuesit edhe për sistemin arsimor, do duhet me pas shumë kujdes që programet të jenë të reduktuara. Nëse ne bëjmë një mësim të reduktuar, edhe programet do duhet të jenë të reduktuara. Është e pamundur që një fëmijë i vogël, flas tani për shkollën fillore, është e pamundur që të qëndrojë edhe në orët e mësimit online, edhe të bëjë detyra më mbrapa, edhe të jetë izoluar në shtëpi kur janë njerëzit në përkëm dhe kanë angazhime dhe punë të ndryshme, se shtëpia, duhet të kuptojmë diçka që ambienti i shtëpisë, ambienti ku jetojmë, është ambienti që ne do duhet ta përshtasim gjatë jetës së përditshme që të ketë higjienën e durë,
të ketë mirëmbajtjen fizike të duhur, pra aty ka një dinamik pune shumë të madhe, se cili bën një punë të caktuar, dikush do duhet gatuar, do duhet të laj, do duhet e kurosi, do duhet shi shtëpinë, do duhet të mbaj fëmijët, do duhet merret me detyrat, pra shtohen detyrat në shtëpi, se kjo është puna që duhet bëjmë, do duhet përshtasem dhe të mirëmbajmë ambientin ku jemi. Dhe fëmijët janë të detyruar të jenë pjesë e kësaj lëvizje, pjesë e këtyre lëvizjeve brenda shtëpisë. Në qoftë se kësaj i shtohet edhe stresi, edhe stresori i të panjohurës ndaj një virusi që është prezent, dhe që ne duhet pa diskutim përpiqemi që herë pas here ta përditësojmë fëmijën pse po kalojmë një kohë të gjatë, çfarë po ndodh tani, në çfarë faze jemi, pse duhet të qëndrojmë kaq gjatë pikërisht dhe me të tjerët në familje, pse një prindit nuk po punojnë ose ata që punojnë janë të detyruar të dalin etj etj. Përveç kësaj, ne do duhet që pra të panjohurës dhe frikës që ky virus në fund të ditës ka njerëz që i prek, ndonjëherë i çon edhe në përfundimin e jetës së tyre, do përballet tani edhe me stresin që rutina e mësimit vazhdon por në një tjetër natyrë, që është natyra online, dhe nuk është e njëjta. Ne nuk kemi dinamikën sociale, për shembull, që kanë me njëri tjetër me shokët. Dhe kjo do duhet për mua të jetë shumë e reduktuar dhe prindrit, kërkesat që i bëjnë, dhe durimi që duhet kenë për të realizuar detyrat e shtëpisë së bashku dhe për të realizuar këtë mësimin online, do të jetë shumë i moderuar dhe shumë i qetë, sepse i shtohet një tjetër presion, aq më tepër që presioni i izolimit është tashmë prezente tek ta, edhe pse ne nuk e kuptojmë, po fakti që ata nuk i prekin hapësirat e jashtme, pra janë vetëm në shtëpi, mendo tani që ne i kërkojmë dhe me shumë presion që të bëjnë detyra vetëm ti bëjnë, po ti bëjnë dhe shumë saktë dhe shumë mirë dhe tjenë edhe madje të suksesshëm. Do duhet me qenë të kujdesshëm në kushte karantinimi, do presim një mësim në kushte karantinimi. Dhe në këtë rast do duhet që dhe mësuesit, në fakt nuk është faji tyre ose nuk është se këtu ka ndonjë faj, po do duhet të organizohen atë mënyrë që dhënia e detyra, realizimi mësimit të jetë i moderuar dhe dhënia e detyrave të jetë e moderuar dhe praktike dhe e shoqëruar me element motivues, pa, me element loje, me element argëtimi, se nëse të shoqërohet vetëm element asimilimi i vazhdueshëm, lodhja pa diskutim që është prezente. Dhe sikur fëmia të mos bëj asnjë aktivitet fizik, lodhja mendore jep edhe një lodhje fizike. Kështu që duhet me qenë vërtet shumë kujdesshëm në këtë periudhë. Denada, në këtë situatë ku jemi, duke qenë se procesi mësimor vijon përmes sistemit online, a mund të themi që fëmijët në një të ardhme do të kenë tendencën të jenë të prirur drejt teknologjisë më së shumti se sa socializimit mes njëri tjetrit? Shiko, kam përshtypjen që kjo jetë ose kjo rutinë tashmë është vullosur me kohë, që me ardhjen e këtij shekullit të teknologjisë ose këtyre viteve të teknologjisë, janë bërë tashmë disa dekada që fëmijët janë ose të rinjt janë të lidhur me teknologjinë. Brezi jon shumë më pak, brezi prindërve tan shumë herë më pak. Madje ndonjëherë janë bërë më të varur ata tani se janë lidhur me rrjetet sociale. Është e pamundur që ne t'i themi fëmijëve tan të mos jenë të përditësuar me teknologjinë, ku ne vetë kalojmë shumë kohë me teknologjinë. Është jo se çfarë bëjnë me teknologjinë, po si e përdorin teknologjinë është shumë e rëndësishme. Për çfarë e përdorin është shumë e rëndësishme. Kontrolli mbi teknologjinë është shumë e përditshme. Po në agjendën e fëmijëve tan, do duhet pra në programin ditor të fëmijëve tan, do duhet që teknologjia të jetë prezente. Ne sot po mësojmë se sa shpëtuese është teknologjia në shumë raste. Ne sot kemi kontaktin botror nëpërmjet teknologjisë. Ne sot kemi informacionin nëpërmjet teknologjisë. Ne sot mund mësojmë shumë element nëpërmjet teknologjisë. Dhe fëmijët kanë mësuar që teknologjia mund të jetë një kontakt shumë i mirë. Teknologjia mund të përdorur për të lënë një takim me shokët kur ti nuk i shikon dot dhe nuk i takon dot në jetën e përditshme. Kështu që unë nuk e kam personalisht, mendoj dhe profesionistë të tjerë si puna ime, mendoj që nuk është teknologjia problemi, është mënyra se si ne e përdorim teknologjinë. Nëse fëmia do shpenzoj më shumë kohë se ç'duhet në teknologji, si çdo gjë tjetër më shumë, do të mund të japi efekte anësore, siç janë problemet me përqendrimin, që për mua janë më të theksuar. Përdorimi i tepërt i teknologjisë sjell probleme të theksuara të hiperaktivitetit dhe të mungesës së vëmendjes. Do kenë probleme të tjera. Do kenë probleme me shpërdorimin e kohës, pa diskutim. Kështu që
Mënyra më e mirë është që në këtë pak kohë që i mbetet fëmijës, se ju premtoj që me mësimin online dhe me detyrat e shtëpisë nuk është se kanë shumë kohë, por në atë pak kohë që i teprohet, ne mund ta përdorim si element motivues që një orar i caktuar i ditës është një orar i cilin fëmia bën çfarë të dojë. Nuk është e gjithë dita që mund të bëjë çfarë dojë, por fëmia ka të drejtë të zgjedhë një moment të bëjë brenda programit dhe çfarë i lejohet atij, ose smundet fëmia të bëjë çfarë dojë në sensin literal. Po, qartë, qartë. Por në ato lojrat e veta ai mund të zgjedhë që të bëjë në një orar të ditës ose në gjysmë ore të ditës ai mund të lozi, mund të zgjidhë që të lozi dhe një lojë të caktuar. Lojra ama të cilat janë të monitoruara nga prindrit. Aktivitetet e tjera që mund të vinë nëpërmjet teknologjisë janë aktivitetet të procesit të mësuarit që i vendosim ne, që janë prapë nëpërmjet teknologjisë që mund të jenë shumë produktive për fëmijën. Adoleshentët ne nuk i kontrollojmë dot. Pjesa më e madhe e tyre janë shumë të lidhur ngushtë me teknologjinë. Ama ne mund të kontrollojmë në cilin rrjet social fëmia bën pjesë. Kush janë një adoleshent që është i mitur nuk mund të ketë adresë në rrjetin social. Por nëse ai zgjedh ose prindit zgjedhin dhe mendojnë që mund ta kenë si pasojë se duhet të ketë një kontroll për diskutim. Do duhet që kjo adresë e rrjetit social të jetë lidhur me adresën e prindërve. Pra kontrolli do duhet të jetë dhe këtë fëmia duhet ta di dhe këtu futemi në atë sistem prindërimi që prindi nuk është tolerant në maksimum, por nuk është as strikt në maksimum, po është në një marrëveshje me fëmijën. Pra ne jetojmë në botën e teknologjisë dhe nuk mund të jemi të verbër dhe të mendojmë që teknologjia mund të reduktohet. Ndoshta do jetë një tjetër epokë ajo kur njerëzit siç u pastrua ajri këto kohë pastrohen pastaj edhe nga ajri i teknologjisë. Dhe nata, nuk është kjo periudha. Është shumë e rëndësishme në fakt ndalemi edhe tek një tjetër kategori e fëmijëve, tek fëmijët autik apo fëmijë me sindromën Down, sa të vështirë kanë ata të ndjekin terapitë e tyre në këtë situatë izolimi, vetë karantinimi, kontaktet që ju keni patur me prindrit e këtyre fëmijëve, si është gjendja e tyre psikologjike? Po unë mendoj që nuk kam qenë ndonjë, nuk jam ndjerë ndonjëherë kaq e pa vlerë. Jo, pa punën që bëj, në sensin unë, plasi Denada, meqense merrem çdo ditë me fëmijët me autizëm, jam ndjerë vërtet shumë e pa mundur në një kurth të këtij karantinimi kur nuk kam mundur dot të bëj shumë për fëmijët me autizëm dhe për nënat apo për prindrit. E vetmja zgjidhje që ne kemi gjetur është t'i ofrojmë këshilla nëpërmjet sistemit online, nëpërmjet telefonatave, këshilla dhe një agjendë javore se çfarë duhet bëjnë me fëmijët. Pjesë e kësaj është dhe autonomia praktike, ku ne jemi munduar shumë programet e tualetit, të gjumit, të ushqimit. Ne jemi munduar shumë që ta fusim në sistemin e programeve online. Jemi munduar të mund të reduktojmë sa do pak stresin e prindërve, por ju premtoj që prindrit e fëmijëve me autizëm, prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuar, mendoj që kanë kaluar shumë sprova në jetën e tyre. Dhe këtë e marrin si një sprovë të rastit, si një të radhës, por duke ditur që këta janë i prindër që janë në një luftë të përditshme me fëmijët e tyre, në një luftë të përditshme dhe në sfida të përditshme se si të mund të sigurojnë më të mirën e fëmijëve të tyre. Kjo nuk është në asnjë gjë krahasuar me çfarë heronjsh dhe çfarë sakrifice bëjnë fëmijët, bëjnë prindërit e fëmijëve me autizëm. Unë kam një thirrje tjetër që i dedikohet prindërve, të cilët kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, por që kanë dhe vështirësi për të realizuar të ardhur ekonomike për shkak se vetëm një prind punon. Ka ardhur koha që ne të kushtojmë një vëmendje shumë të veçantë për të prindër, që në një farë mënyre të sigurohet tyre prindërve lehtësimi i procesit të trajtimit në të ardhmen me një sistem ekonomik të reduktuar ose pse jo dhe pa me reduktim tarifash deri në zero, që të mund t'i asistoj në lehtësimin e kësaj bare këtyre prindërve. Fëmijët me autizëm, fëmijët me sindromën Down, fëmijët me aftësi të kufizuar kanë nevojë për të vetmin ilaç, që është trajtimi. Dhe trajtimi është shpresa më e madhe që këta fëmijë kanë dhe kostoja në këtë periudhë karantinimi është shumë e lartë. Domethënë, i ka kushtuar një çmim shumë të lartë këtyre prindërve dhe midis gjitha këtyre fëmijëve. Se si do ta rimarrin veten pa diskutimin e zgjidhjen e dim, do të rimarrim programet që kemi bërë me ta dhe kemi organizuar me ta, do t'i rimarrim e do t'i bëjmë nga fillimi dhe do mundohemi nga fillimi jo, po do t'i rimarrim aty ku i kemi lënë, për atë fëmijë që kanë vështirësi më të theksuara, për ata që kanë simptoma më të lehta, ata kanë një të mirë të madhe se informacionin që kanë simuluar e mbajnë më kollaj,
po për ata të cilët kanë simptoma më të vështira dhe më të moderuara apo më të rënduara, do duhet që të rimeren me shumë kujdes programet aty ku janë lënë, të mund të kapet koha që është humbur deri në realizimin e kushteve në cilën fëmia ka qëndruar ose ka qenë. Jemi duke punuar dhe me prindrit, kanë një vullnet dhe një durim të jashtëzakonshëm dhe është për t'i përgëzuar, dhe terapistët gjatë asaj kohe kanë bërë një punë fantastike dhe shpresoj që ta vazhdojmë derisa kjo gjë të zgjasë, me shpresën e mirë që kjo të mbyllet sa më parë. Dhe Nada Toçe, ju falenderoj shumë për ndërhyrjen, gjitha këshillat, por edhe gjithë qasjen që keni bërë. Faleminderit ju. Punë të mbarë.